Ej, ç'kemi princesh? Ë? O zot i madh, mos fole vallë? Po, fola. Mos je një nga ato zhabat që sapo unë të të puth do kthehesh në princ? Pse nuk më puth njëherë dhe shife? Ti, ti je akoma bretkos. E po gjithashtu duhet të fusësh dorën tënde poshtë meje dhe të më prekësh çik arin. Çfarë? Duhet të më fusësh dorën dhe të më prekësh. Jo, jo, e dëgjova se çfarë the, por s'e kam dëgjuar ndonjëherë këtë pjesë. E po tani e dëgjove. Pra unë thjesht të prek? Vetëm pak kokën e karit. O zot. Mirë. Uh, asgjë s'po ndodh. Çfarë do të thuash? Ti s'po kthehesh në një princ. Unë nuk jam princ. Po ti ashtu the që ishe. Nuk të thashë. Po the. Nuk të thashë. Ti the që unë isha dhe unë nuk doja të të korrigjoja. Pra çfarë je? Unë jam thjesht një zhabë që po kërkoja pak aventurë dhe ia arrita qëllimit, faleminderit shumë. Ah, pervers i ndyrë. Oh, kush flet? Ti deri tani po kapje karin e një zhabe, kështu që. Ti je një ndyrësirë. E po ik qiu. E ç'kemi? Ë? O zot, një bretkos princi duhet të të puth apo jo? Jo, thjesht vetëm duhet të më bësh një gojore.